Sot me datë nën korrik 2021 gjindemi në fshatin Ngucat, në orden, apo ma mirë me thonë, në kullën e Ferat Aslan Shales, një njeri që ka dhanë shumë kombit për lirinë e Avdhevës, së bashku me familje edhe me djemë, e përshëndesim Ferat Shalen, një heret edhe djemë të ti që janë në mërgjim, edhe që nuk janë duke ndalur, duke kontribu për vendin e vetë, për familjen e vetë. E falenderojmë valorin djallën e vogël të Ferat Shales për mikpritjen në këtë kull kaq madhështore. Sot ne do t'i japim disa këngë produksion Shqiponia, Vite Bajram Bojës, Monzën El Zakoli dhe Idris Mazrej po mbi Birin. Falenderojmë për pritjen Ferat Shales, falenderojmë djemë të ti, falenderojmë gjithve, respekt për gjithë mërgjimtarë edhe mbarë popullin shqiptarë. Their Kosovo!